O Hoxh, a ke ndëruar fe, Zoti të rujt. Amin. Allahu të rujt edhe ty. Nuk ndërohet xheneti për xhehenem. Unë besoj Allahun e lartësuar një të vetëm. Adhuroj Allahun e lartësuar një të vetëm. Besoj dhe pasoj profetin Muhammed, paqe dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Me këtë besim fitohet xheneti në botën tjetër. Vjen në një hadith profetit alayhi salam, i cili thot nuk dëgjon dikush për mua, pra siç kuptohet për hadithit, dhe më beson vetëm se hyn në xhenet. Dhe nuk dëgjon dikush për mua dhe nuk më beson vetëm se hyn në zjarr. Unë alhamdulillah kam lindur musliman. Jam rrit si musliman. E lut Zotin e gjithësisë që ta dorëzoj shpirtin kur ta ketë shkruajt i madhi Zot si musliman. Këtë fe unë e kam me dëshirën time, me bindjen time. Kam lexuar, kam studiuar për të dhe falenderoj Zotin e gjithësisë që ma ka mundësuar me qenë musliman. Fe për cilën Allahu i lartësuar është i kënaq që ne ta kemi. Wa raditu lakumul islame dina, dhe jam i kënaq për ju që të keni islamin si fe. Ndërsa në një ajet tjetër Zoti i gjithësisë thotë: "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu." Ai i cili kërkon një fe tjetër përveç islamit, ajo nuk do t'i pranohet atij. Pra i cili zgjedh një fe tjetër përveç islamit, ajo nuk do t'i pranohet atij. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ai në botën tjetër do t'jetë prej të humburve. Këtë dynja, njeriu është i lirë. Është i lirë të zgjedh pasoj çfarë të det. Por nëse do xhenetin, duhet me adhuru Allahun e lartësuar një të vetëm. Duhet me pasu dhe me besu dhe me pasu profetin Muhammed, paqe dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Jam musliman dhe elu Zotin e gjithësisë që kur ta ketë shkruajt i madhi Zot ndroj jetë si musliman.